Mirëmbrëma nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion në këtë intervistë me njërin prej politikanëve më të njohur në vend, me një karrierë 20 vjeçare politike, deputetin e Partisë Socialiste zotin Kastrioti Islami. Një intervistë e fokusuar tek vendimet më të fundit për ngritjen e një komisioni për reformën zgjedhore, por edhe për zhvillimet e brendshme të Partisë Socialiste që nisën që nga Kongresi, libri i fundit i kryetarit të saj partie dhe thashë po ashtu komisioni për rënje dakord të dy partive kryesore politike për reformën zgjedhore. Zoti Islami, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Doja ta nisja në fakt përpara sepse ju jeni një prej njerëzve më të mirë sistemeve zgjedhore, të kodeve zgjedhore dhe gjithçka që lidhet me zgjedhjet në Shqipëri, përpara se të shkojë tek kjo marrëveshje që ishte shumë e rëndësishme e realizuar javën e kaluar, do doja ta nisja me librin e fundit kryetarit të partisë suaj zotit Rama, në të cilën ju në një farë mënyrë etiketoheni ose vizatoheni si një prishës i raporteve midis PS-së dhe LSI-së. E keni lexuar librin? Jo, nuk e kam lexuar, po jam djeni të asaj pjesës nga media, të asaj pjesë ku zoti Rama pikërisht ka folur për marrëdhëniet e tij me zotin Meta dhe natyrisht ka edhe një pjesë që i qaset momentit kur ka filluar të draftohet apo të skicohet sistemi i ri zgjedhor. Historia e marrëdhënieve të zotit Meta me zotin Rama është pak më e hershme. Ka filluar që në momentin kur zoti Rama ka ardhur në Parti Socialiste, me sa duket me një projekcion të qartë për të kaluar nga bashkia në Partinë Socialiste dhe më tej për të kapur posin. Marrëdhënia e tyre është pak më e herët, kam përshtypjen, po pra, kur zoti Rama u përfshin në ishte pjesë e kabinetit qeveritar të zotit Meta. Po pra, kam parasysh jo. Domethënë marrëdhëniet kanë qenë ndoshta që në momentin kur zoti Rama u ftua nga zoti Nano në qeverinë e parë, pastaj kur zoti Meta e mbajti prapë në kabinetin e tij. Por po të analizohet me kujdes, ka tre momente shumë të rëndësishme ku zoti Rama, duke menduar se si do të kthehej në numër 1-shin e Partisë Socialiste dhe kryeministri i arshëm në rastin e fitore zgjedhje nga e Majta e Bashkuar, ka tre momente që shpjegojnë se si që janë momenti 2003-shit, zotit Rama i duhej të forconte edhe njëherë pozitat me rizgjedhje në bashkinë e Tiranës, po, ku në këto moment ndodhen dy fenomene, nga njëra anë ai e bindi zotin Meta të largohej nga Partia Socialiste, pra ra një nga figurat kryesore të Partisë Socialiste i cili mund të ishte pasuesi i zotit Nano, dhe njëkohësisht vet u zgjodh me mbështetjen e zotit Meta, kryetari i Bashkisë Tiranës. Momenti i dytë kur zoti Rama, le të themi, përdor duke bashkëpunuar me zotin Meta është 2005-a, në 2005-ën dihen lëvizjet e zotit Rama në mënyrë që të kritikonte Partinë Socialiste nëpërmjet lëvizjes mjaft, pra ishte në kundërshtim me të gjithë projeksionin që po bënte Partia Socialiste e drejtuar nga zoti Nano, dhe zoti Meta në atë kohë ishte në konflikt me Partinë Socialiste mbasi ishte larguar. Zoti Rama thotë që kjo po quaj, ai e quan një lloj legjende, tani nuk po përdor fjalë për fjalë fjalët e tij, që ai ka sabotuar Partinë Socialiste në zgjedhjet e 2005 dhe thjesht një lloj miti i hapur nga Fatos Nano dhe jo një lloj dhe jo një realitet. Realiteti është ky që zoti Rama, i cili është kryetari i bashkisë, filloi për shkak të konkurrimit të brendshëm, sepse kishte konkurruar në Partinë Socialiste për kryetari i Partisë Socialiste, filloi të bënte takime në veri të vendit ku kritikonte qeverisjen e zotit Nano deri në atë kohë. Se cili është impakti dhe cila është mendimi apo qëllimi i brendshëm është e vështirë që ne të fillojmë të analizojmë, por fakti është që në perceptimin publik, kjo lëvizje bashkë me lëvizjen mjaft u konceptua si një veprim kundër qeverisjes të zotit Nano. Por zoti Rama mori pjesë në Kongresin e Partisë Socialiste në vitin 2005, po, zoti Islami, po, dhe madje ishte i gatshëm punonte me zoti Rama, po, për një fitore. Po, do të thonë, në atë kongres, le të themi, zoti Rama ka vendosur dy kushte shumë të rëndësishme. Po? Kushti i parë është që të vendosej fraksionet Partisë Socialiste, dhe e dyta, të zgjidhej kryetari i partisë me një anëtar një votë dhe të jepte dorëheqje në rast se humbet zgjedhjet. Po. Do të thonë, si thua, zoti Rama po parashikonte në rastin e një humbje të mundshme të zotit Nano, largimin e tij nga Partia Socialiste. Nga kreu i Partisë. Nga kreu i Partisë Socialiste, pra mbasi zoti Rama Meta ishte larguar, pra pengesa e dytë të themi që mund zëvendësonte në 2005-ën zotin Nano. Tani mbetet pengesa e parë, e cila mund të zëvendësohej vetëm nëse Nano humbte zgjedhjet. Nëse Nano do të kishte fituar zgjedhjet,
Natyrisht nuk mundet Zoti Rama të aplikonte atë që ndodhi në vitin 2005. Oh. Pra ky është momenti i dytë kur Zoti Rama si thua është bën bashkëpunëtor të tij, Zotin Meta për të si thua është realizuar largimin e Zotit Nano. Dhe praktikisht Zoti Meta duke qenë se ishte kishte dalë në zgjedhje i vetëm dhe luftonte maksimalisht për partinë e tij dhe arriti një rezultat suksesshëm në vitin 2005, por njëkohësisht Zoti Meta për kujtesën e publikut aplikoi një skem që kërkonte çdo kandidatit të tij jo vetëm votat proporcional që i duaj në sistemin e po, po plus e votat për partinë. Pra kishte një sistem votat, mix. Pra ishte një sistem mix, po partive të vogla i duheshin vetëm votat e partive dhe të gjithë partitë e tjera u munduan të maksimalizonin votat e partive, por Zoti Meta kërkoi dhe votat e kandidatit për renditjen e një miksim të votave të kandidatit po, me votat i cili realizonte dy qëllime, njëkohësisht maksimalizonte suksesin e LSI-s nëpërmjet votave të partisë, por nga ana tjetër sulmonte rënd. Pra vinte në rrezik shumë kandidat të Partisë Socialiste dhe shumë kandidat Partia Socialiste nga llogaritjet që kemi bërë ka humbur rreth 11 mandate në atë kohë për shkak pikërisht të veprimit që bënin kandidatë LSI-s. Dhe kjo i shkonte në një mënyrë ose tjetër i shkonte për shtat Zotit Rama i cili po mendonte që në rast të një humbje do ta kishte më të lehtë për të marrë Partinë Socialiste. Dhe momenti tret, i cili Zoti Rama ka shfrytzuar dhe është momenti i fundit kur ata kanë qenë në një bashkëveprim me njëri tjetrin, është viti 2007, kur Zoti Rama i duaj të rivendosë edhe njërë në bashkinë e Tiranës, po? Për të fituar zgjedhjet, sepse në të tre radhët që Zoti Rama ka qenë në bashkinë e Tiranës, Partia Socialiste o ka qenë e bashkuar, ose e Majta ka qenë e bashkuar, pa Meta ka qenë në mbështetjet kandidatit Rama. Po? Dhe në këtë moment, Zoti Rama fitoi dy mbështetje shumë të forta, pra mbeti në bashkinë e Tiranës, sepse rrezikoi nëse Meta do ishte kundërshtar, dhe e dyta, kjo e bëri që ai të forcoi pozitat në Partinë Socialiste. Dhe që këtu fillon, si thua, edhe një teknologji më agresive, të themi, e vënies në zbatim të filozofisë që kishte Rama për ta ndryshuar Partinë Socialiste, për të mos thënë spastruar Partinë Socialiste nga gjithë ata që kishin një eksperiencë të këtë parti. Dhe këtu fillon por nga ata që ai quante përgjegjës për qeverisjen e dështuar në kohën e Fatos Nanos. Sigurisht, domethënë qeverisja 8-vjeçare kishte sukseset, kishte edhe problemet e saj sepse ishte marrë në 97 ndjes, ishte marrë, pra ishte një qeverisje që kishte të dy palët, pra nuk mund të quaj ashtu si që mundua gjatë të gjithë promovimit të politikës re, që ishin 18 vjetë politike vjetër, ku në një thes futi edhe qeverisjet e kundërshtarit Berisha, po në të njëjtën gjë bëri edhe për qeverisjen e Majt. Dhe në këtë kontekst shpjegohet pasaj gjithë marrëdhënia e mëtejshme. Pra, Zoti Rama mendoi, sepse në këtë 18 vjeçare ishte dhe Ilir Meta brenda kësaj qeverisje të dështuar siç e paraqis ai në politikën e vjetër gjatë këtyre 18 vjetëve. Këtu fillon momenti i dyshimit apo shumë vështirë ta përshkruar ajo që ndodhi mbas 2007-s. Pra i marrëdhënieve. Pse Meta dhe Rama u prishën në 2007? Në 2008. Kam përshtypjen që a ishit ju shkaku? Absolutisht, domethënë nuk a ishit ju që e bindët Ramën të shkonte në një sistem i cili nxirrte jashtë lojë LSI-n. Pra, edhe një herë tjetër, domethënë Zoti Rama dhe Zoti Berisha nuk Zoti Meta nuk janë prishur për shkak sistemit. Si thua, bashkëveprimi i tyre, prandaj e përshkrova gjatë këtyre tre etapave, është më i gjatë. Zoti Rama thotë që jemi prishur vetëm për hir sistemit dhe unë nuk e kam pritur. Pra jemi ndarë me një Pomiro Florit të Zotit Meta dhe nëse kjo është ana pejorative e përshkrimit të kësaj ndarje, domethënë që nuk dua të futem dhe nuk është kjo arsyeja e vërtetë. Arsyeja e vërtetë është që Zoti Rama, mbasi u ndjej i fortë në Partinë Socialiste në 2007 dhe u ndjej i fortë në Bashkinë e Tiranës dhe kishte mundësi të ndërtonte një ekip dhe ai mendonte që ka dy mundësi ose të fitojë vetëm zgjedhjet, pra mbizotëroi filozofia e tij e posedimit të gjithë pushtetit i vetëm në zgjedhje ose në qoftë se ndodhte humbja, të paktën të kishte realizuar atë pastrim në këtë fazë për të përgatitur për fazën tjetër, gjë që rezultoi reale në vijim. Sepse edhe në listën që u bë për vitin 2009, shikojmë që jam spasuar një numër i konsiderueshëm figurash të Partisë Socialiste. Pra, në qoftë se Zoti Rama do kishte tentuar të arrinte suksesin maksimal, pasi pati këtë prishje me Zotin Meta,
paktën do kishte maksimalizuar suksesin nëpërmjet të gjithë veprimeve që duhen në këtë fushatë elektorale. Pra, unë mendoj që nuk është arsyeja çështja e sistemit zgjedhor që ka prishur këto të dy. Pse u prishën ata konkretisht? Unë mendoj se Zoti Rama e ka shprehur dhe publikisht dhe shumë analistë tjerë që kërkonte që ose ta merrte pushtetin i vetëm, pra Zoti Rama e ka shumë të vështirë të bashkëndajë pushtetin, pa të qeverisë me një qeverisje e koalicionit dhe mendoj se këtë radhë shumë afër në 2009-ën. Dhe ishte vërtet shumë afër. Po, dhe ishte shumë afër dhe mendoj që me pak sforco ai mund ta merrte pushtetin i vetëm, nuk i duhej aleati tjetër ose në qoftë se do të bënte një marrëveshje me kushte, si thua, minimale, ndërkohë që Zoti Meta në atë kohë kishte një parti që kishte qenë e suksesshme në zgjedhjet e vitit 2005, kishte patur një sukses relativ në zgjedhjet 2007-s, kishte mbështetur Ramën në zgjedhjet 2007-s dhe mendohej që do ishte një faktor shumë i rëndësishëm. Bile kërkesat e Zotit Meta në kuadrin e mos ndryshimit sistemit, pra sistemi më pashëm, ishte që ai kërkonte rreth 15 deputet dhe dihet debati që është bërë publik, tani unë nuk e di kush e ka nxitur i pari, kush do jetë kryeministri i vendit. Dhe të gjitha kjo për Ramën krijoi. Pra ju thoni që kishte një debat midis Ramës dhe Metës se kush do ishte kryeministër? Pra, un po them, po si mund të ishte ky debat kur kryeministri ishte Berisha? Po them, po përgatiteshin për zgjedhjet e 2009-s. Dhe për zgjedhjet 2009-s secili projektonte pozicionin e arshëm të partisë së tij dhe në qoftë se do ishin koalicion, mendonin që suksesi ishte i garantuar. Në këtë moment Zoti Rama ishte përballë dy mundësish, ose të bashkëndante pushtetin me Zotin Meta, po, ose të tentonte i vetëm marrjen e pushtetit duke menduar që kishte një mundësi për ta realizuar këtë gjë. Dhe kjo nuk varet nga sistemi, cilido sistem elektoral që të ishte, pra nuk është sistemi, po të ishte majoritar, kjo do ishte akoma me avantazhe dhe dezavantazhe më të mëdha. Qose do ishte një sistem tjetër, pra problemi ishte politik. Në këtë problem politik u hap dhe debati, pra kur të dy konceptonin se si do ta formatonin formacionet tyre politik në të ardhmen apo në bashkëveprim apo jo, në këtë moment hapet dhe debati për kryeministrin, i cili natyrisht ishte një debat që nuk e ndihmonte bashkëveprimin e tyre, sepse Zoti Rama mendonte që e kishte të garantuar kryeministrin dhe do të kishte një aleat i cili do ishte me peshë ose me çmim relativisht të ulët për të garantuar qeverisin e ti me... Kjo është analizë, Zoti Islami, apo a i ju a kështë shprehur këtë gjë gjithë ndërtimit të kodit zgjedhor? Për kodin zgjedhor, a i kështë shumë të qartë... Që? Që jo kjo sistemin zgjedhor, as kjo sistem zgjedhor, as një sistem tjetër zgjedhor, nuk mund të shmangë të LSI-n, sepse LSI është një parti me 7%. Po. Pra, nuk kishte asnjë lloj mundësie, këtë gjë e kishte të qartë dhe natyrisht nuk mund të ma kërkonte që të bëjë një sistem i cili garantonte këtë gjë. Këtë gjë e kishte të qartë, prandaj them unë që nuk ishte arsyeja sistemi zgjedhor, arsyeja ishte vlerësimi politik i Zotit Rama, natyrisht në bashkëveprim me Zotin Meta, pra të dy nuk arritën dot të ndërtonin një projekt politik për të bashkëndar pushtetin. Dhe kjo, për mendimin tim, lidhet më shumë me faktin që Zoti Rama do të qeverisje ka shumë të vështirë të shpërndajë pushtet, apo të bashkëndajë pushtet, pra të qeverisin me koalicion. Kjo gjë shikohet jo vetëm me Zotin Meta, kjo shihet me aleatët e tjerë, po shikohet edhe në 2009-ën edhe aleatët e tjerë, nuk është se arritën të kishin një sukses elektoral, kjo shive dhe me mesjelin brënda Parti Socialiste. Pra në përgjithsi, Zoti Rama kërkon të posedoj pushtetin në mënyrë shumë vertikale, po thuj se personale, e ka të vështirë të bashkëndaj këtë pushtet me aleat brënda Parti Socialiste, me aleatët e ti tradicional, akoma më tepër, me një figurë që është ambicioze politikisht dhe kishtë pasur sukses si që është Zoti Meta. A kishtë realisht konkurencë midis Ramës dhe Metës për kryeministrin e ardhshëm për para 2009-s? A e ushqente këta ambicje Meta, apo ishte thjesht një mit? Kam përshtypjen që kjo nuk ushqej nga Meta, dhe edhe Rama ishte i kujdesshëm për ta ushqyer këtë gjë, për të thënë vërtetën. Kam përshtypjen që kjo në mënyrë indirekte ushqej nga njerëz rreth e rrotull të dy këtyre figurave, se unë mendoj që të dyve nuk i shërbente kjo gjë, në qoftë se do të tentonin për të garantuar një bashkëveprim. Por thelbi, mendoj unë, është që Zoti Rama, sepse në qoftë se dy lider duan të bashkëveprojnë, edhe personat që kanë referot mund t'i shmangin, pra, dhe thelbi ishte që Zoti Rama u pregatit në këto zgjedhje duke menduar që ishte afër fitores, ose për qeverisur i vetëm, ose për të patur një aleat relativisht që mund t'a kishte nën kontrol, si që ishte Zoti Meta, pra jo për t'a bashkëndar në mënyrë, si tu ashtë, legjitime, ose në mënyrë
të drejtë pushtetin me... Zotë Islami, në bisedat që ju keni pasur me Ramën, a keni biseduar se si do dilte rezultati zgjedhjeve me dhe pa LSI-n? Natyrisht, kjo gjë është diskutuar, por gjithmonë në simulim, sepse duhet të kesh... Në simulim do të thotë që duhet të kesh të dhëna, të cilët vinë nga sondazhet. Sondazhet natyrisht nuk bëheshin në Partinë Socialiste, pra nuk kishte asnjë mekanizëm. Kush i bënte sondazhet? Sondazhet bëheshin nga zoti Rama me ekip ekstra partiak, domethënë qoftë me ekipet huaja, qoftë me ekipe që nuk kishin në Partinë Socialiste. Pa jo strukturë Partisë Socialiste, por që ishin... Dhe për më tepër, për të qenë transparent me publikun, asnjëherë nuk janë dhënë në mënyrë institucionale rezultatet e këtyre sondazheve, për thënë që vlerat e këtyre sondazheve janë të tilla ose të tilla. Pra, kishte një struktura jashtë partiake, të cilat ishin qoftë të huaj, qoftë të vendës, me fjalë, të cilat ishin kryesisht në dorën e zotit Ramën dhe mbaheshin në mënyrë konfidenciale nga ana e tij. Dhe në qoftë se ti sistemit do të shikosh se çfarë prodhon një sistem, natyrisht duhet i futesh të dhënat e tij. Dhe dhënat janë dy, me fjalë ka dy lloje të dhënash, ose nga sondazhet, ose nga ato që vinin nga strukturat e partisë. Edhe strukturat e partisë, pra database-i i partisë, prapë nuk ishte në duart e Partisë Socialiste. Po në duart e kujt ishte? Ishte një strukturë që ai e kishte ngritur kryesisht me bazë nga bashkia, dhe ne bërim llogaritet me dhënat që jepnin ata. Dhe mbas të dyre dhënave, sistemi, ky sistem që është proporcional, ky redukton maksimalisht përçarjen në PD LSI. Pra, efekti maksimal që kishte kjo përçarje do të ishte plus 2 deputet. Pra, në rastin që do ishim bashk, do të ishte plus minus 2. Plus minus 1, domethënë të themi diferenca maksimale është 2. Dhe këtë gjë zoti Rama e dinte. Pra, që ky dhe mendonte që deputet nuk do ta dëmtonin. Mendonte që do fitoi 71 dhe nuk ka rëndësi ka 71 apo ka 73. A ishte realisht i sigurt zoti Rama që do të merrte 71 deputet? Nga sondazhet e tij, do më thënë, rezultonte që a i kishte një farë, jo sigurie, po kishte shanset larta, nga bisedat që bënim, që kishte shanset larta që do të realizohi kjo. Kjo ishte një logaritje që a i e bënde me... Ku dështoj Partia Socialiste, në cilin qarkë, zëdhe Islami? Unë e kam shkruajtur disa herë këtë gjë, e para, kam përshtypjen unë që ishte parashikuar për shumë në Kukës dhe në Dibër, ishte menduar rezultati barabartë. Ndërkohë që në këto 3-3 dhe 2-2. Pra, në vend të një rezultati 4-0 plus Partisë Demokratike në këtë qartje, mendoj që rezultati do ishte 0-0. Pra, nga 4-2 dhe 3-1, do të dilte 3-3 dhe 2-2. Pra, do më dhënë, Partia Demokratike në këto dy qartje nuk do të fuste rezultat pozitiv, pra 4-0, pra nuk do të vinde me 4 plus deri në Shkodër. Ku mendoj? Shkodra mendoj të ishte paka shumë në këto rezultate që ishte, 7-4 kishte ambicje nga ata që drejtonin Shkodrën që për të quar 6-5, por kjo mbaj me rezervën për kace. Lezhat dije që do shkonde në rezultatin 4-3, nuk mendoj që Durrësi do të shkojnë në rezultatin 8-5, pra mendoj që do shkojnë në rezultatin 7-6, pak të nëkshu ishin të dhënat që nga sondajet dhe nga ato që silte Partia Socialiste, sepse ne bëm një atë që quhet një sistem i partneritetit, apo bëllën shdo antar partia, 70.000 antar partia, kishin në dispozicion për të kontroluar rreth, dhe të themi, rreth 50 veta, pra 3 milione gjusë patronajji, dhe duhet jepnin të dhëna për patronajji. Naturisht të dhënat e patronajjit nuk funksionuar ashtu si që duhet të ndodhe. Normal, si që ndodhe zakonisht. Kishte rezervën për kace, pra dy ishin të dhënat, nga sondazhe dhe nga patronazhi, dhe mbi këtë bazë u ndërtua për çdo qartë. Pra dhe Durrësi pretendoi që mund të ishte një rezultat 7-6. 7-6, por me pikë pyetjen. Mendoj që Berati do të ishte prapë më mirë, mendoj që Berati nuk do të ishte në atë raport që doli me fjalë 4-4, po do të ishte 5-3. Mendoj që kishte një shans në Elbasan, por i ullët relativisht, pa nuk do dilte... Pra, Elbasani pretendoj që do ishte 7-7? Jo, pretendoj që do ishte 8-6, se 7-7 doli. Doli, po. Korça mendoj të dilte 6-6 si që doli. Mendoj që Vlora kishte një shansë për të patë një rezultat më të mirë, nga 7-5 me fjalë, që doli të dilte një rezultat më i mirë. Dhe kjo e gjitha u dezinjua në formën e objektivave elektoral për çdo qarkë, të cilën afirmosin kryetarët e çdo qarku, e çdo grupi politik. Cili ka qenë dështimi më spektakular i PS-s, cili qark sipas jush? Ka pasur, unë kam shkruar edhe këtë, po të marrim parasysh objektivat elektoral, po.
dhe objektivi elektoral, do më thënë, ishte I firmosur nga gjithë deputetët dhe nga kryetari I deputetëve dhe pasaj e merte partia në nivel qarku, partia në nivel rrethi, partia në nivel... Cila është gropa me zezë që ju... Për të thash pra, dy gropat më të mëdha janë në Kukës dhe në Dibër, dhe natyrisht nuk janë realizuar objektivat në Berat, në Fjer, në Vlorë, Elbasan dhe Durrës. Pra këto ishin 7 qarqet që mendoj po të mere këto 7, do më thënë Partia Socialiste kalonte në 72 deputet. Dhe ky ishte, do më thënë, shpresa që, ose që mendonte Zoti Rama, do më thënë, duke bazuar në gjithë sondajet, dhe për sondajet nuk mund të mazgjë sepse nuk ato ishin konfidenciale, por nga të dhëna që silnin strukturët e partis nga patronajji, ishte fiksuar objektiv I firmosur nga të gjithë pikërisht nga gjithë kryetaret e grupeve të deputetëve. Dhe rezultonte një rezultat rreth 72-shit, pra, me garancin për katëse, ose me riskun për katëse, se gjithmonë duhet kemi parasysh se si do të realizohet, dhe kështu garantoi fitoria e vetme e Partisë Socialiste. Dhe pikërisht ishin kryesisht në këto qarqe, që të parët që hapën si thuash, thashe themnajën, që fajn e ka sistemi. Tërkoj që Zoti Rama në takimet konfidenciale që kam pasur gjatë atë pyre ditë dhe deri në momentin kër unë kam dalur të tregoj që fajn nuk e ka sistemi, sepse gjatë asaj kohë Zoti Rama filloi tezën tjetër që fajn e ka Saliu, se në ka vjedhur votat, pra konkuronin dy faje, ose fajn e ka Saliu që ka vjedhur votat, ose ka sistemi. Ka sistemi. Zoti Rama në takimet që unë kam pasur konfidenciale, por besoj dhe sot e kësaj ditë, nuk e kam dëgjuar të thot që fajn e ka sistemi. Jo, biles në libra I thot, ende sot mendoj që ka qenë sistemi më I mirë. Pra, do më thënë, a I vetë, personalisht, për të qeni sinqert, më ka thënë që unë nuk mendoj se fajn e ka sistemi, por të gjithë njerëzit rreth rrotull, duke artikuluar dhe atës vetë si referencë, thonin që edhe Zoti Rama kështu mendon, dhe unë këti pa të thënë, duhet publikisht ose në strukturat e partijës, duhet dalësh të ambrosh sistemin, dhe për më tepër I thash, duhet të ambrosh jo për mua, sepse nuk ka rëndësi. Unë jam I bindur për këtë sistem, do më thënë që ka qenë punat cilën unë e kam bërë më mirë, sistemi mund të ketë nevoj të korrigjohet rrugës, kjo është çështje tjetër, por në qoftë se do krijohet mentalitetin Partisë Socialiste që kemi humbur nga sistemi dhe Berisha nuk e ndryshon me sistemin, atë ne jemi në situatë fataliste. Pra në qoftë se ndryshon sistemin, ne do humbim gjithmonë në këtë situatë. Ka pas analistë tjerë që kanë bërë sofizma lidhur me sistemin, duhet të jetë numri tek, duhet të jetë numri çift, domethënë gjëra që janë naive dhe do të thoja deri qesharake të tilla qasje. Po. Kështu që mendoj që sistemi, do më thënë nuk, për ta rezumuar, për ta përmbledhur këtë, sistemi nuk ka luajtur rol as në prishjen e PS-s me LSI-s, as në humbjen e Partisë Socialiste, pra kanë qenë arsye tjera, ka disa arsye madhore, për mua po të kishte bërë aleancën me LSI-n, do kishte pasur sukses tjetër elektoral, e dyta, në qoftë se Berisha me 16 aleatët e ti, arriti të fiton dhe vetëm aleatët 102.000 vota, ne me 4 aleatët fituam 64.000 vota, pra 38.000 vota më pak, pra aleatët e Berishës arritën të kenë 38.000 vota më shumë, që janë afërsisht 4 mandate, vetëm aleatët I kanë sjellë 4, kjo ishte e dyta, e treta, fakti që Zoti Rama nuk u vuan kryet ekipit elektoral, pra nuk konkuroj vetë. Ka luajtur rol kjo? Kjo kryon rolin të një pjesë shumë e vogël ndoshta, që thonë, dërsa ky nuk po konkuron, me sa duket ky ka frik nga humja, ose ky po parashikon dhe humjen, pra ndaj nuk po e merë riskun. Do të mund këtë luetër një rol të konsiderushëm, po arsyet kryesore janë këto 3-4. Tjetra është perceptimi I faktin që Zoti Rama rrinte në qëndronte në kryet bashkisë, ishte shumë e vështirë që të krijojë një diferencë ose një asimetri për sa I përket perceptimit. Këtu nuk flas për korrupsionin, sepse do më thënë të dy palët elektoratit konsideronin që kur flisin për korupcionin të dy palët janë njësoj. Pra, asë këtë betej, do më thënë, nuk u bë dot asimetrike në favor të Partisë Socialiste, pastaj ka kryesorja mësojon që luajë një rol është momenti I fundit e bërjes së listës së deputetëve me 140, do më thënë e bërë në mënyrë jo transparente, jo në konsultime me shumë sipër. Kjo çfarë mund ndryshonte? Kjo është fakt, thonë un kam qenë aty prezant, po thuajse 90% e atyre që ishin kandidat ishin të demotivuar sepse ishin të pakënaqur nga mënyra se si ishin trajtuar në qoftë në vendosjen listë, qoftë që ishin në zonën jo fituese kështu me radhë, pra nuk u arrit një ekip që të ishte I motivuar dhe të punonte intensivisht për zgjedhjet. A keni biseduar ju me Zotin Rama sepse me çllogari Partisë Socialiste Zoti Islami, ndoshta edhe përgjegjësia juaj, do bënte një betejë kundër Berishës, Metës, Nanos, Gjinushit, Milos,
në një farë mënyre për të nxjerrë të gjithë ta njerëz jashtë lojë dhe për të fituar vetëm Zoti Rama? Do ishte më e thjeshtë që ju ta merrni pushtetin duke e ndarë me disa nga alatët tuaj sesa ta humnit pushtetin për të nxjerrë nga loja pikrisht alatët tuaj. Po të marrësh historinë të paktën e bashkëveprimit tim me Zotin Rama, unë në 2007 në kongres, po ka qenë një grup me 15 figura të rëndësishme Partisë Socialiste, në krye të cilit ka qenë Zoti Majko që ka firmosur një promemorie që është bërë në kongresin e 2007-s dhe janë ngritur pak a shumë këto probleme që ngrihen sot. Po. Pra, dhe domethënë ideja e një bashkëveprimi më të mirë në struktura, marrja e vendimeve në struktura, diskutimi i çështjeve, domethënë madhore siç është koalicioni, marrëdhëniet me aleatët e kështu me radhë. Dhe në atë kongres u vendos ashtu siç u vendos, pra ra poshtë promemoria jon dhe të gjithë u përgatitën që duhet shkojmë në zgjedhjet 2005-ën, kemi një kryetar që duhet ta lëm fushën të lirë, është ai që i di gjithë gjërat dhe praktikisht shumica e të gjithë personazheve politike të Partisë Socialiste menduan tani që derisa ky është në krye, derisa duhet të dhënë drejta çdo kontradikt ose çdo mendim ndryshe që mund të ishte lidhur me çështjet që lidheshin edhe me fushatën elektorale, do të quaj si pengesë. Dhe prandaj shumica heshtën gjatë gjithë kësaj kohe dhe këto nuk janë diskutuar në mënyrë institucionale në strukturat e partisë. Për shembull, çështja e bërjes së listës, domethënë nuk është diskutuar, është diskutuar në orën 12 natës në mbledhjen e kryesisë, por herë të parë dhe të fundit. Ba, a e keni biseduar ndonjëherë që duke pasur metën brenda e kishit më thjesht fitoren? Pra, edhe një herë tjetër, Zoti Rama, mbasi kishte ndodhur ndarja politike e cila për mua ka një themel politik, pra dhe kryesore në këtë themel është politik, është orientimi i Ramës për të mos e ndarë pushtetin, pra për të poseduar të gjithë vetë, dhe nga sondazhet rezultonte që kishte shanse, dhe nga ana tjetër të gjithë debatet që bëheshin në publik ku mund të mendohej që nëse Zoti Meta do ishte përcaktues në këtë majorancë, pra do të kishte vota të tilla që Zoti Rama pa Meta nuk do qeveriste, mund të bëhej i rrezikshëm për postin e kryeministrit apo për ndarjen e pushtetit, kjo më tepër e orientojnë Zotin Rama drejt, si thua, opsionit ta marrim gjithë pushtetin vet, ose nëse marrim vet, kemi kohë me fjalë, të paktën kshu rezulton tani mbrapa, mjafton që unë ta kem ekipin sa më të pastër që të kem sa më pak rezistencë. Zoti Islami, ju thatë që marrëdhëniet midis Ramës dhe Metës kanë qenë marrëdhënie midis tyre, pra pjesa tjetër e Partisë Socialiste nuk ka kuptuar kurrë çfarë ka ndodhur midis tyre. Po pak më herë, cilat kanë qenë raportet e Nanës, e Metës dhe Ramës në fillim të viteve 2000? Edhe njërë tjetër, duhet të përshëndis, Rama ka ardhë në Parti Socialiste në qeveri si Ministri Kulturës nga zoti Nano. Ka qenë dakord të Parti Socialiste në këtë moment? Në këtë moment, natyrisht, Partia Socialiste ka pasur një lloj ushtrimi demokratik të brëndshëm, por sigurisht që ka pas njerëz që mundet ta kenë mbështetur Zotin Rama në atë kohë, por institucionalisht në Partinë Socialiste gjithmonë është menduar për t'u hapur, sepse vinte nga një parti komuniste, për t'u hapur drejt njerëzve të shoqërisë civile apo personazheve të tjerë që donin të merreshin me politikë, por duke respektuar rregullat e partisë. Pra, për ta thënë më troç, domethënë absolutisht në Partinë Socialiste asnjëherë nuk është parapëlqyer që dikush parashitohej në portal Partisë Socialiste duke u bërë ministër ose duke marrë një post të rëndësishëm. Por në atë kohë Zoti Nano ishte relativisht i fuqishëm në Partinë Socialiste dhe nuk është se ka pasur një rezistencë ndaj Zotit Rama. Problemi është që Zoti Rama, me sa duket, që në atë kohë ka menduar që karriera e tij nuk përfundon thjesht me një ose dy mandate në Bashkinë e Tiranës dhe ka munduar të futet nëpërmjet në bashkëprimin që kishte Zoti Meta me Zotin Nano. Nuk është sekret që në Partinë Socialiste që në 96-ën kishte dy pole. Po. Një pol ishte rreth Zotit Nano, një pol ishte Zotit Meta dhe personazhe që lëvizin herë tek njëri, herë tek tjetri, por kishin dhe bërthamat e tyre konstante. Kështu që zoti Rama është futur në këtë lloj bashkëveprimi për të shfrytzuar këtë bashkëveprim. Dhe siç e përshkrova, domethënë është munduar të maksimalizojë trajektorën e vet, suksesin në trajektorën e tij, pikërisht duke futur në këtë bashkëveprim, pra duke shfrytzuar 2003-shin zotin Meta për të ndetur kryetari i bashkisë, të shfrytëzonte prapë zotin Meta në 2005-ën për të larguar Nano nga pushteti, të shfrytëzonte në 2007-ën përsëri zotin Meta për të ndetur në bashki dhe për të forcuar Partinë Socialiste, dhe pasi ka arritur këtë,
të fillon të mendonte për kryeministrin e ardhshëm, pra për marrjen e pushtetit. Dhe në këtë moment, natyrisht, ka bërë kalkulimin në qofë se do jem vetë dhe me Zotin Meta. Pra, unë kështu e mendoj, do më thënë, gjithë këtë loj bashkëveprimi që ka pas Zoti Rama me Partinë Socialiste, me të majtën, sepse pas 2003-shit, Zoti Meta nuk ishte më, pra, LSI nuk ishte më në Partinë Socialiste. Zoti Islami, përse ju prishët me Zotin Rama? Nuk kam absolutisht, do më thënë, problemi ka nisur në momentin kur Zoti Rama, ose më sakt, filloj qështja e diskutimit të sjeljes politike të Partisë Socialiste në bazë zjedjeve. Pra, njëkosisht, si që tash, u hapën dy teza. Një tez e hapur nga mbështetës dhe nga ta që nuk ishtë realizuar rezultatin si pas objektivit elektoral të Partisë Socialiste, që fajne ka sistemi, dhe Zoti Rama ndoj që rrugën le temi radikale, që zgjati 2 vjetë. A jeni takuar në bazdjeve vetëm për vetëm e Zotin Rama, për parës të kontestonit në shtypa, keni biseduar me të? Unë vetë, deri në momentin kur të zhvilluar kongresi, nuk kam thënë asgjë për sjellin politike Zotin Rama, kam dalë në publik, kam shtetur vetëm sistemin elektoral. Pra doja, një gjithë saj kohet, të hiqja në vëmëndjen e gjithë publikut, dhe të sidomos militant, pra, jo përgjithsim personale, po dojët hiqja, do më thënë, atë loj mentaliteti që fajn e ka sistemi për humin Parti Socialiste, dhe këto e kisha më tepër në projekcion në të ardhmen, sepse kjo do të bënte fataliste Partin Socialiste. Pra në qo se një parti është e bindur që është miratu një sistem, dhe kundështari nuk e ndryshon më këtë sistem, sepse e di që fitoka gjithmonë njëra dhe tjetra hum, atëre kjo do e binde Partin Socialiste në pozita fataliste që ne kemi një sistem që gjithmonë do të humbasim. Por e vërteta nuk ishte kjo, e shpjegova pak më sipër. Dhe kurse, pastaj, grupimi që u krijua, kryesisht ka qenë kundër bojkotit, kundër veprime radikale, kundër gjithë strategjisë për zgjedhje të parakoshme, që ishte një strategji më tepër një retorik politike, e kështu me radhë. Pra, përse duhet dilnit vetëm ju, Zoti Islami, kur pjesa tjetër e Partisë Socialiste e ndoqi Zotin Rama? Pra, unë nuk isha vetëm në atë kohë. Kemi parasysh, doli Zoti Blushi, doli Zoti Malaj, ishte një pjesë e konsiderushme e kryesisë, ishte gati 1/3 e kryesisë, ishte gati 1/3 e asamblesë, ishte ngrumulluar një numër i konsiderushëm firmash në asamble, pikërisht kundër bojkotit. Qëse ju keni parasysh, mbledhin asamblesë para kongresit, por dhe në kongres, më thënë, u balafaquan dy grupime, një grupim që ishte kundër gjithë vijës dyvjeçare radikale, dhe një pjesë tjetër që ishte për të mbështetur të kësaj vije radikale të bindur që kjo është rruga që e çon Partinë Socialiste në zgjedhjet parakoshme. Ndërkohë që nuk kishte asnjë lloj mekanizmi, po të kemi parasysh edhe ndryshimet kushtetuese, me ndryshimet kushtetuese ishin hequr të gjithë llojet e mekanizmave, që në mënyrë institucionale nëpërmjet hileve politike apo presionit me fjalë që mund t'i bëjë deputetët ndryshme të garantoj zgjedhjet parakoshme. Kurse zgjedhjet parakoshme në përmjet rrugës, besoj se Zoti Rama i kishte të qartë që ishte pa mundur të sigurohe, pa mërësi se undoj që rruga e protestave, grevës shërbisë, këshu me ratë. Pra, ne jemi ndarë në... A keni biseduar kokë në kokë me Zoti Rama? Zoti Rama, do më thënë, në basi rrisë zgjedhur në Parti Socialiste, ka pasur një moment që me sa duket unë, filloj të pak të në diskutoj me ato që quen në të pestë, se përbeq që ne kishtë edhe një pjesë tjerë të antarës të kryesisë socialiste, kishtë edhe antarë asambleje, një pjesë të cirë së tani janë larguar, pra janë flakur nga asambleja, janë flakur nga kryesia, nuk kanë qenë as delegat, sepse kanë batur një shëndrim konsekuent përsa i përket këtyre çështjeve, dhe biseda me Zotin Rama ka qenë dy biseda, përbeq një të gjate në telefon që ka zgjatur rreth 4 orë nga Tirana deri në Vlorë, kur ai po shkonte në një udhtim në Vlorë. 4 orë bisedë telefonike? Sa mund jetë rruga Tirana? 3 orë gati. 3 orë gjysmë, me fjalë. Po. Dhe biseda është kjo, unë nuk kam absolutisht asgjë. Ka pas dy opsione. Një opsion, le të themi, institucional dhe moral, nëse ti do pranoje pikërisht atë nën të statutit që ke vënë me dorën tënde, kur humbet zgjedhjet, duhet largohesh, por ajo u te kalua në kongres, dhe nuk po meremi më me atë veprim që ndodhi në kongres, momentit dytë është që nuk duhet drejtuar Partia Socialiste në të njëtin mënyrë si që drejtuar dhe tani. Pra, në qofë se ne në 2005, shumë veta nga kritikonin pëse s'na i thatë këtë gjëra për para,
Dhe pyetja juaj ishte kjo, ai diskutuat, ai u thatë etj etj. Ne kërkonim që Partia Socialiste të funksiononte ndryshe, që gjërat të mos thoheshin mbasi kishte ndodhur e keqja. Sepse pasaj filluan të kritikonin pse i thoni para. Njëherë na i thanë pse i thatë mbrapa, tani na thonë pse i thoni para. Dhe pra i kërkova ngritjen e një sistemi, domethënë ku në mënyrë institucionale diskutohen temat madhore dhe e dyta dhe kam pasur një shqetësim konsekuent që kam ngritur jo vetëm gjatë kohës, edhe po më përpara, krijimi i një hierarkie të vlerave sipas meritave dhe kontributeve që kanë Partia Socialiste. Pra, zoti Rama i ardhur nga jashtë nuk mundet të ndërtonte një skem, një ekip me njerëz parashutuar, domethënë në mënyrë personale apo thjesht nga dëshirat e tij personale, sepse kontrollonte nëpërmjet autoritetit që ka kryetari i Partisë Socialiste, dihet jo kryetari i Partisë Socialiste ka autoritetin për të bërë çfarë doj. Problemi është sa i suksesshëm je në përballjen me kundërshtarin. Dhe këtu jemi ndarë, domethënë, në kuptimin që ai mendonte se e ka drejt këtë rrugë, qoftë rrugën radikale, qoftë se si po sillet në Partinë Socialiste. Unë i kam thënë, unë mbasi rizgjedhur në kryet Partisë Socialiste, pambarësisht se unë mendoj që është shkelur statuti, shkelur në dy pika, e para në atë që ti ke vendosur vetë dhe e dyta ke marrë një mandat 4 vjeçar që nuk mund ta merrje në 2009 deri në 2013, por kjo është çështje tashmë e mbyllur. Tani çështja është që si drejtohet Partia Socialiste ndryshe në mënyrë që të mos ndodhi pikërisht ajo që ndodhi në 2009. Dhe një nga temat natyrisht kryesore që un kam insistuar dhe publikisht ka qenë marrëdhëniet me LSI-n. Pra, për ta lënë historinë, ju keni qenë për ri... Un kam insistuar edhe publikisht, por edhe në takimet që kam thënë, Partia Socialiste 3 herë ka humbur për shkak të përçarjes. Po si mund bashkohet Partia Socialiste me LSI-n, përsa ku LSI ishte bashkuar me majorancën e zotit Berisha? Nëse, do më thënë, e para njërë duhet pasur në strategji mundësi. Po dakord, po është një partije qeverisje sot. Unë nuk po flasë që t'ikë nga qeverisja, se si, do më cilë është mekanizmi dhe si duhet realizuar kjo gjë. E para, në analizën e Partisë Socialiste, duhet arritë në konklizionin që ne kemi humbur për shkak përçarjes. Pra, në qofë se bjem dakord që për shkak përçarjes kemi humbur, dhe në qofë se bjem dakord që është gati e pamundur, nuk po theme vëshirë, po gati e pamundur për të fituar e vetme, si që është aktualisht, atëherë duhet menduar për aleancë me LSI-n. Se si duhet realizuar, duhet filluar të menduar se si duhet realizuar kjo gjë, për mendimin tim, ka mekanizmat të cilët nuk mund t'jenë publik, për momentin që është, dhe nuk ja mund për t'i bërë tani... Qëta më thënë nuk mund t'jenë publik? Kjo është një diskutim i brendshëm, domethënë gjitha taktikat elektorale të bashkëpunimeve, se si duhet arritur atje etj, duhen diskutuar fillimisht dhe nuk mundet unë të jap mësim nga televizioni i zotit Rama se si realizohet kjo. Kjo si zotit Meda, aq më tepër që zoti Meda është në koalicion me zotin Berisha aktualisht. Por zoti Islami, a mendoni që me këtë sjellje, me këtë qëndrim dhe me këto deklarata publike ju po përçani Partinë Socialiste? Kjo më kujton këtë librin e fundit tuajn për Enver Hoxhën, domethënë. Pra, në qoftë se Partia Socialiste do të vazhdonte të mbetej edhe një klasifikimi që bëri zoti Rama në kongresin e fundit, i cili foli për bashkim dhe afrim, por ndërkohë i ndau shqiptarët në tre kategori. Kategoria e parë janë mbështetësit e zotit Rama, me cilët zoti Rama mendoi që do të ndërtoi Shqipërinë e rilindur europiane. Po. Një grup tjetër që janë kundërshtarët e tij, të cilët ose janë prerjen e zotit Berisha, ose kanë synime dhe qëllime politike, dhe treta është zotit Berisha me gjithë shpurën e ti që përfaqëson regjimin lidor autoritar shumë e rrallë. Qëse shqiptarët do ndahen në tre klasa, kjo ndarja është ndarja leniniste praktikisht. Pra, në Partinë Socialiste ka pasur një ushtrim për të thënë mendimin ndryshe dhe për ta zhvilluar fillimisht këto në institucione. Por unë ka 2 vjet që nuk e kam këtë hapësirë. Pra, ka 7 sekretarë Partia Socialiste dhe prej 2 vjetësh këto sekretarë nuk janë thirrur asnjëherë në mbledhjen e mëngjesit që bëhet çdo të hënë. Po. Mblidhe gati 2 herë në muaj dhe ndoshta situata e vështira duhet mblidhur më shpesh kryesia e Partisë Socialiste, gjithsesi është mbledhur 3 ose 4 herë në mënyrë formale për të caktuar vetëm ca kandidat. Pra, dy institucionet ekzekutive të një partie janë kryesia dhe sekretariati, ato nuk janë funksionale. Pra, nuk ka vend ku ta thuash. Ka një vend ku është asamblea, e cila është kthyer në një vend ku ka një fjalim të kryetarit me televizion dhe pasaj pjesa tjetër është një debat i brendshëm që nuk ja vlen, domethënë, dhe nuk arrin asgjë në një asamble që ka arritur 250 veta. Po këto janë institucionet e partisë. Po nuk kanë funksionuar, pra, nëse nuk funksionon sekretariati, se ne jemi sekretar formalisht.
Në qofë se sformohen kryesia, ku ne jemi prapë antar kryesie, dhe në qofë se zhvillohen formale mbledhjet e asambles, ku ka një fjalim kryetarit, atëre brenda partisë është e vështirë që ti të thuash mendimin tënd. Atëre do ta thuash publikisht, sepse në fund fundit jemi dhe figura publike. Dhe në qofë se unë parashikoj në zgjedhjet e 8 majt, që në Tiranë do dalë rezultati nga 19-2 që ishte në 2007, në 17-4, për shkak të mos kryerjes koalicionit me LSI-n, unë nuk e di pse kjo ndikoka në humbjen e Partisë Socialiste, ndërkohë që Partia Socialiste duhet të ndërgjegjësohej që nëse se bën këtë gjë do dalë ky rezultat. Pra, nuk e bjen e keqja dhe nuk humb Partia Socialiste nga njerëz që bëjnë analiza dhe bëjnë parashikime. Zoti Islami, a dështoi lëvizja për mendimin ndryshe? Unë nuk mendoj se ka dështuar lëvizja për mendimin ndryshe, pavarësisht se personazhe të ndryshme mund të jenë në pozicione të ndryshme. Për shembull, po të lexohet një intervistë e fundit e zotit Blushi, pavarësisht se shumë veta mund të mendojnë që zoti Blushi mendon ndryshe. A ka një largim të zotit Blushi nga kjo që mund të quajë lëvizja për mendimin ndryshe dhe një afrim tim me Ramën? Kjo është një pyetje që duhet bërë për zotin Blushi, por unë lexoj mendimet e zotit Blushit publike, ndoshta nuk janë aq frekuente sa që kanë qenë. Lexoj mendimet e zotit Mala që vazhdojnë të jenë gjithmonë më frekuente, lexoj qëndrimet dhe vlerësimet e zotit Harasani që vazhdojnë të jenë konstante dhe shikoj që gjërat thelbësore për cilët ne kemi biseduar vazhdojnë të mbeten. Pra, asnjë nuk ka thënë nga ata që kanë pas mendim ndryshe që bojkoti ka qenë gjë e mirë. Asnjë nuk ka përshëndetur në një mënyrë ose në një tjetër dhe vazhdojnë ta nxisin akoma shumë çështjen e përjashtimeve që ndodhin Partisë Socialiste. Asnjë se ka mbështetur, domthonjë janë kundër. Tjetër, për veprimet që kanë ndodhur, edhe po të shikojmë përshkrimin që i ka bërë zoti Blushi edhe ngjarjes së 21 janarit, domethënë është një mendim ndryshe nga ai që ka Partia Socialiste. Pra, zoti Blushi thot për viktima duhet të bëhet përgjegjës qeveria, por nga ana tjetër zoti Rama duhet futet midis së brasësve dhe qeverisë për të penguar pikërisht atë që ndodhi në 21 janar, në kuptimin që po të kemi parasysh se si u përgatit ajo ngjarje, domethënë lë shumë hapësirë për diskutuar, gjë që në mënyrë ekselente do të thoja unë ka përshkruar ambasadori amerikan, një grup me një agent tjetër dhe njëkohësisht ka kërkuar që prokuroria të nxjerrë qoftë ata që janë përgjegjës për brasjet, por edhe ata që janë përgjegjës për organizimin e tyre. Zoti, kështu që kam përshtypjen që mendimi ndryshe vazhdojnë të ekzistojë me i thënë me intensitet nga persona të ndryshëm dhe nuk është e rëndësishme kush e thot më shumë, më pak ose dikush tjetër e forcon tonin apo jo. Zoti Islami, pyetja ime është nëse ju do riktheheni në atë që quhet politika zyrtare e Partisë Socialiste apo do të ngeleni jashtë duke krijuar ndoshta edhe një forcë tre politike. Po para se të përgjigjeni spotit publicitar dhe rikthehemi sërish në transmetim. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Kastrioti Islami, deputet i Partisë Socialiste, një prej deputetëve më të vjetër të Parlamentit Shqiptar, mbeteni nga më të vjetrit zoti Islami tani apo jo? Parlamentet pluralist. Jeni deputet që prej... Me vjetë e është Zoti Berisha, besoj. Zoti Berisha i bjetë jetë me vjetërim, i se i nuk ka qenë deputet në vitet... 91 ka qenë. Po, për 92-96 ka qenë president e Republikës, kërë që e ka dorëzuar mandatin. Do thënë, me vjetër është Berisha, po ne jemi më shumë eksperiencë, kemi qenë më shumë herë. Më gjatë në parlament. Me gjithë atë ka dhe tjerë, do më thëmë. Ju pyëtë nëse ju do kthenin politikën zyrtare të Partisë Socialiste, apo do të mbedheni jashtë saj? Dhe nëse do të kjo e dyta, a keni ju ndërmend të krijoni një parti të re politike? Kësaj pyetje jam përgjigjur edhe në mënyrë pak me stilin e zotit Rama, domethënë, por do të përgjigjem direkt sot. Ka një libër të Jacques Attalis, është një politolog i famshëm francez, i cili është munduar të japi 7 leksione që vijnë nga eksperjenca botërore për të menaxhuar situata të vështira apo situata që i quhen ai kriza, qoftë për shtetet, qoftë për globin, qoftë dhe për njësi më të vogla, siç mund të jenë partitë politike, dhe përshkruan, domethënë, cilat janë këto 7 situata dhe 7-a është edhe disa naiv, domethënë, që nuk lexojnë, janë munduar ta paraqesin sikur kjo ka të bëjë me anën time. Nëse këto 6 shkallë nuk arrin dot të garantojnë sukses në menaxhimin e krizës, natyrisht ka një të 7 që në kushtet e konsideron shumë kushtet e mbrojtjes legjitime, justifikohet çdo lloj veprimi, pra çdo lloj zgjidhje tjetër alternative. Por kjo nuk është thjesht në kushtet e mbrojtjes legjitime time personale për të vazhduar për të mbetur deputet apo për të mbetur në politikë. Nëse në të majtën
ka një ndërgjegjësim, ka dhe një interes publik, I cili shikon që në këtë rrugë që po drejton Zoti Rama Partinë Socialiste dhe po drejton edhe mundësinë e të majtës për të ardhur në pushtet, atëherë do ketë një grup njerëzish socialistët, të cilët do të kërkojnë një zgjidhje tjetër, të cilët janë ose brenda Partisë Socialiste dhe unë vazhdoj të jap kontributin brenda Partisë Socialiste dhe mendoj ka ende pak hapësira ndoshta janë ngushtuar maksimalisht brenda Partisë Socialiste. Ka një mundësi tjetër për të krijuar një bashkëveprim nëpërmjet një grupi që të vendosë një ndërlidhje midis LSI-s dhe Partisë Socialiste ose pastaj në qoftë se ka mundësi tjera brenda të majtës, pra të gjitha mundësitë janë të hapura, por unë mendoj që nuk është ky problemi im personal, pra jam apo s'jam unë në politikë, problemi është si garantohet një sukses I të majtës. Dhe në qoftë se brenda këtij si garantohet suksesi I të majtës? E thashë njërë tjetër, dhe më thënë, duke rrugulluar tre rrath ndërmjet të tjerave. Tjerat janë të rëndësishme, rrathi parë është të konsolidohet Partia Socialiste me të gjithë komponentet e saj, jo vetëm thjesht një program I cili, si që tha dhe në asamble dhe nga vetë nga Zoti Rama, nuk është një program klasik, politik, si që ndodhë në partit e tjera, nuk është një program qeverisje, është një draft I parë, me disë një list të madhe dëshirash social-demokrate, I cili me së duke do të konsultohet, do të shërbej si një element për të bërë ato që bëm edhe në 2007-2009, pra një konsultim me publikun, pra do jetë një mekanizm për të konsultuar me publikun. Por, kjo nuk mjafton, duhet rregulluar Partia Socialiste për të pasur një ekip, për të pasur një ekip, për shumë e fundit që ka ndodhur është afrohen disa dhe largohen disa. Pra, në teorinë e afrimit dhe largimit, kjo quhet spastrim. Pra, kjo është një spastrim, largohen ata që janë kundështar, largohen ato që nuk qëndrojnë rresht dhe afrohen disa. Largohen ata që kontestojnë politikën zyrtare të Partisë Socialiste, zoti. Por nuk mund të ketë një parti, më thënë, vertikalisht, unitare, si që ishte Partia e Punës. Aq më tepër një Parti Socialiste që është krijuar nga Partia Ish-Komuniste, e cila e kishte këtë lloj cilësie, dhe kjo është arsye që Partia Socialiste, për shkak të një demokracie të brëndshme që është zhvilluar në mënyrë modeste, me defektet e saj, për të qenë realist, ishte ajo që bëri të mundur që për 5 vjet kjo parti të kthehej në një parti internacionale socialiste dhe njëkohësisht kishte mundësi të vinte në pushtet natyrisht edhe për shkak të defekteve të qeverisjes së asaj kohe. Pra nëse kjo parti, siç mendoni ju, do të sillet në mënyrë autoritare, pra zoti Nano nuk do jepte dorëheqjen, do gjende 1001 arsye për të mos dhënë dorëheqjet, nëse aty nuk do lejohej demokracia e brendshme, zoti Rama nuk do ishte sot këtu ku është, dhe aq më tepër njerëzit të cilët zoti Rama ka sjell me veten Partisë Socialiste, nga cilët një pjesë e meritojnë, por një pjesë janë sjellur thjesht për të zëvendësuar dhe për të larguar disa të tjerë. Pra, po flas në parim, pra, nëse ka njerëz me eksperiencë Partisë Socialiste, të cilët duhen afruar, kjo nuk mund të bëhet disa afrohen dhe disa të tjerë largohen, sepse kjo thjesht quhet spastrim. Sot Islami, nëse në zgjedhjet e ardhshme Partia Socialiste do dalë vetme dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të bashkohet sërish Partisë Demokratike në një koalicion siç ndodhi në zgjedhjet lokale të këtij viti. Si e shihni të ardhmen? Do vjedhet kjo pjesë. Ky është rreth I parë, pra rregullimi I Partisë Socialiste në program dhe si ekip me rregullat për rreth I dytë. Rreth I dytë është me aleatët. Partia Socialiste akoma nuk e ka zgjedhur çështjen me aleatët e saj, sepse sistemi zgjedhor I cili u miratua në vitin 2008, në një mënyrë ose në një tjetër ofron konsolidim në sistemin politik. Çfarë do thotë? Ky po të lexohet me kujdes ata që marrin vesh nga sistemi zgjedhor, ky sistem me këtë konfiguracion vlerash elektorale të partive politike ofron një konfiguracion politik në parlament me 4 deri në 5 parti. Pra, këtë gjë ka prodhuar dhe në Spanjë ku është aplikuar ky sistem. Deri tani ka prodhuar 2 parti e gjys, praktikisht PS, PD dhe LSI, ndërkohë që partitë e tjera kanë nga një deputet. Dhe këto tre parti, po të shikojmë, kanë marrë 85% elektoratit, ka edhe 15% elektorati që është I fragmentuar në gjithë partitë e tjera, në rreth 30 partitë e tjera. Pra, ky sistem e krijon mundësinë e konsolidimit sistemit politik. Zoti Rama, pra, me aleatët e tij, I ka krijuar idenë që këta aleatë, dhe po të shikojmë debatin që zhvillohet sot, aleatët kërkojnë dy gjëra Partisë Socialiste, ose të futen në konfederat, pra të veshin bluzën e Partisë Socialiste, pra ta kenë garantuar një vend kryetar të këtyre partive në parlament, ose të ndryshojë sistemin, bëhet sistem proporcional kombëtar ose me korrigjim kombëtar që mund të ketë një shans për të zgjedhur. Pra zoti Rama akoma nuk e ka zgjedhur këtë çështje. Pra akoma nuk ka një formulë të sinqertë
për të përfshirë, për të integruar aleatët. Pra, për të integruar aleatët, pra rreth i dytë i probleme. Dhe madhore është aksi PSLSI. Në qofë se PSLSI nuk gjenë një zgjidhje për aksin PSLSI, e ka shumë të vështirë, pra, të garantojë një sukses. Pra, të këto tre element, rreth i parë, rreth i dytë dhe rreth i tretë, në qofë se këto nuk arrijnë të zgjidhen në mënyrë të përshtatshme, adekuate nga ana e Partisë Socialiste, shanset që të fitojë Partia Socialiste janë minimale, për të mos thënë janë zero. Dhe në qoftë se LSI-ja është nga ana tjetër, shanset janë më të mëdha të ndodhë kjo që ka ndodhur në këto 10 vjet. Në këto 10 vjet po shikojmë ka një që quhet konstante historike, pra elektorati nuk ka lëvizur nga e majta në të djathtë. Dhe në qoftë se Meta është në anën tjetër, pa LSI është në anën tjetër, do të përsëritet rezultati i 2009-s dhe i 2011-s, pra janë 140.000 vota që kanë ndodhur dhe në 2009-ën dhe në 2011-ën, është i njëjti rezultat fiks, është i njëjti rezultat, këtu mund të themi 100.000, sepse realisht në 2009-ën ishin 75.000 votat e Metës dhe 25.000 vota që kishte Alianca e drejtuar nga PD-ja ndaj Aleancës drejtuar nga PS-ja, pra bën 100.000 vota, sot janë 140.000, po të hiqen 40.000 votat e PBD-njëshit, është po një rezultat rreth 100.000 vota diferencë. Pra çështja që shtrohet dhe sfida që është para Partisë Socialiste, si Partia Socialiste ka përxhen pikërisht këtë mur me 140.000 vota. Pra ju thoni që LSI-ja është faktor vendimtar për ardhjen e PS-s në pushtet. Deri tani është faktori kryesor. Faktori kryesor është ai që quhet kingmaker dhe nuk është thjesht kingmaker politik, pra nuk është që kishte vetëm 4 deputet dhe me të mund të bëhet, por është kthyer në kingmaker elektoral. Po të shikojmë rezultatin, pra pa votat e LSI-s është shumë vështirë që ti të ndërtosh një koalicion fitues. Pra ju po thoni që PS-ja e vetme nuk do të qeverisë dot asnjëherë vendin? Unë mendoj që nëse do të shkojë në këtë rrugë, PS-ja shanset janë pothuajse zero që ajo të garantojë sukses në zgjedhjet e ardhshme. Pra, çfarë do të thënë shanse pothuajse zero? Për të mos thënë zero. Pra, nuk ka asnjë shans që Partia Socialiste të fitojë vetëm zgjedhjet e vitit 2013, nëse edhe një herë tjetër përsërisë nuk bën koalicion me ky është faktori determinues me LSI-n, nëse nuk zgjidhet në mënyrë të sinqertë problemet me aleatët. Me aleatët që kështu siç e ka aktualisht e ka gati të pamundur, dhe e treta nëse nuk ndërton një ekip dhe një program dhe një mënyrë funksionimi të Partisë Socialiste që garanton këtë mbi bazën e dëshirës apo mbi bazën e një analize matematike. Jo, unë e them këtë mbi bazën e analizës 20 vjeçare, çfarë ndodh politikë shqiptare dhe më në mënyrë konkrete në këto 10 vjet të fundit. 10 vjet të fundit këto tre teza janë vërtetuara. Pra, edhe një herë tjetër, marr këto 10 vjet të fundit, LSI-ja është faktor elektoral determinues. Unë nuk mund parashikoj që LSI-ja do shuhet në vitin 2013. Siç mendohet një nga tezat që ne do bëjmë koalicion me votuesit. Pra kjo i bie që të shuhet LSI-ja, sepse votat janë, unë nuk e mendoj këtë gjë. Fakti është që në këto zgjedhje LSI-ja jo vetëm që nuk u zvogëlua, por u rrit gati me 60%. Ka një efekt sepse këto zgjedhje janë lokale. E dyta, aleatët u bë dy herë që aleatët e PS-s mbledhin më pak vota se aleatët e PD-s. Pra, edhe ky është një element tjetër që duhet marrë në konsiderat. Pra, kjo nuk është dëshira ime. Ky është një fakt i analizuar në këtë mënyrë. Thash në 2009-ën kanë marrë aq pak vota sa janë barazë me 4 mandate. Pra, e kemi përshkruar në mënyrë figurative që treni i gjatë i zotit Berisha ka mbledhur më shumë vota se sa treni me pak vagona i zotit Rama. Tani ka dy variante, ose gjithë këta shefat e vagonave tulen në lokomotiv, pra të bëhet konfederat, ose zoti Rama të krijoj një trend të gjatë ku t'i motivoj të gjithë dhe t'i bëj pjesë të qeverisjes së ardhshme, sepse formula që zoti Berisha ka qenë i suksesshëm është që i ka thënë që unë me ju 16 do të bashkëdaj qeverinë. Dhe e treta që është rreth i parë është që nëse ti krijon një ekip ku ti do të bashkëqeverisësh me këtë ekip, dhe ky ekip është i ndërtuar dhe ky sistem ka dhe të mirën e madhe që mund të ndërtojë njerëz me eksperiencë, njerëz të ri, balanc burra gra, pra njerëz nga shoqëria civile e kështu me radhë, pra ky është një mekanizëm që ta ofron këtë mundësi dhe ti s'ke pse ndërton një ekip që nuk është i motivuar për shkak të deformimit që mund i bësh ekipit. Një pyetje, cili është vendi që në Partinë Socialiste duhet të ketë ose mund të luajë Fatos Nano? Ju është një të përfundimisht jashtë partisë? Zoti Nano, mendoj unë që është një person që është në Partinë Socialiste, sepse në bazë të statutit Partisë Socialiste, ish kryeministri, është antari forumeve të Partisë Socialiste, pra është antari asamblesë Partisë Socialiste, pavarësisht
qëndrime që mund të ketë Zoti Rama, pra formalisht ish kryeministri i vendit, ish presidenti i vendit, ish kryetarët e kuvendit janë antarë të forumit dhe themi të rëndësishëm siç është Asambleja e Partisë Socialiste. Dhe unë mendoj që Zoti Nano, jo vetëm thjesht është në statut, ka një vend në Partisë Socialiste, të rëndësishëm Partisë Socialiste, varet nga ai çfarë roli kërkon të luajë në çfarë roli mund të luajë. Këtë gjë e di më mirë Zoti Nano, domethënë se çfarë roli mund të luajë. Roli i tij mund të jetë nga minimal, nga ajo që bën sot deri ekstremal, domethënë që është për të ardhur dhe për të luajtur një rol në bashkimin e gjithë të majtës në duket se edhe në librin e tij Rama ka qenë i ashpër me Nanon. A është një thyrje përfundimtare midis tyre? Mendoj se si ka qenë raporti mes tyre në Partinë Socialiste, Zoti Islami? Mendoj se në momentin që Zoti Rama ka ardhur kryet Partisë Socialiste, po të lexojmë unë, domethënë kam pasur marrëdhënie korrekte dhe institucionale me Zotin Rama, domethënë nuk kanë qenë marrëdhënie konfidenciale që më thot vlerësimet e tij për këtë ose për atë. Po të lexojmë qëndrimet e tij publike në politikën e tij të re dhe politikën e tij të vjetër, Zoti Nano është konsideruar gjithmonë është jashtë projektit tim. Po. Pra, është artikuluar nga Zoti Rama. Rama që Zoti Nano është jashtë projektit tij dhe do të ishte shumë e vështirë e pikpamja morale ta ripërfshinte, dhe duket si një ndarje përfundimtare. Megjithatë, në politikë, aq më tepër në politikën shqiptare, shumë vështirë të japësh receta ose të thuash që kjo gjë është përfundimtare dhe e zauruar, sepse kishte një moment kur u bën kandidatuar në vitin 2007 për presidentin, Zoti Nano ishte aktiv në atë kohë. Zoti Rama edhe për shkak të presionit të brendshëm të 20 firmatarëve arriti ta përfshinte, jo në mënyrë shumë domethënë jo të suksesshme, po. Jo drejt për drejt dhe jo maksimaliste në kuptimin që u çu me një listë ish kryetarët e parlamentit dhe ish kryetarët e qeverisë, pra ish kryeministrat që mbushin moshën për të qenë kandidat për president, dhe ajo ishte më tepër jo një vlerësim maksimalist për Zotin Nano, por ishte për thënë që unë po bëj atë detyrë që nuk i shmangem dot, aq më tepër që ishin në një diskutim me palën tjetër në tavolinë të ulur për të gjetur kandidaturën për president. Por mendoj që ndarja midis Zotit Rama dhe Zotit Nano, po të lexohet pak të deklaratat e Zotit Rama, është një ndarje pothuajse përfundimtare, kurse roli i Zotit Nano varet shumë nga qëndrimi, vlerësimi i qëndrimit i tij personal, se çfarë mendon ai të bëjë dhe çfarë kontributi kërkon të sjellë në Partinë Socialiste apo në të majtën shqiptare. Atëherë shkëputemi me spotin publicitar dhe rikthehemi për dy pyetjet e fundit. Më rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me Zotin Kastrot Islami, deputet e Partisë Socialiste, një prej politikanëve më të vjetër në vend që prej vitit 1991 në parlamentin shqiptar. Zoti Islami, po kthehem tani tek marrëveshjet e fundit të ndërtuara. Para pyetja e parë është, çfarë duhet ndryshojnë sistemin zgjedhor në Shqipëri? Është po ngrihet komisioni. Po them vetëm dy fjali lidhur me tre marrëveshjet. Tre marrëveshjet e para nuk kanë lidhje fare me sistemin zgjedhor. Domethënë nuk është thënë në trajtë eksplicite, as edhe në marrëveshjen për reformën zgjedhore nuk është thënë asgjë që duhet ndryshuar sistemi zgjedhor, por në mënyrë implicite mendohet që do të diskutohet sistemi zgjedhor. Të tre këto komisione janë komisione standarde, klasike, pra nuk është se ka ndodhur. Që normal, nuk ka ndodhur në gjë. Do të thotë janë bërë gjatë 20 vjetëve, janë ngritur komisione, kanë bërë ngritur mas 2 vjetësh abstenim. Pra, domethënë historik është ngjarja dyvjeçare në Shqipëri, nuk është historik ngritja e këtyre komisioneve, sepse Komisioni i Reformës Zgjedhore është një komision që është ngritur gjithmonë mbas zgjedhjeve, mbasi kanë ardhur rekomandimet e OSB Odirit, gjithmonë ka bërë një reformë, gjithmonë kjo reformë është vlerësuar pozitivisht nga OSB-ja dhe nga Parlamenti Evropian dhe nga faktori ndërkombëtar si mjaft e suksesshme. Ka ndodhur zgjedhjet, nuk është implementuar mirë ose ka pasur ato qëndrimet në të veçantë gjithmonë të opozitës dhe pastaj ka rifilluar i njëjti ushtrim gjithmonë. Pra ky është një ushtrim që fillon si herët e tjera, do të ketë atë zvaritjen përkatëse besoi unë dhe zvaritjen, prandaj do vite kjo, zvaritjen do ta shkaktoj jo thjesht çështja e reflektimit të rekomandimeve ose bëu dirit për dy zgjedhjet e fundit, por do ta ka dy elemente shumë të rëndësishëm që nuk e di a do gjen një zgjedhje që do bien dakord me shpejtësi dhe në mënyrën e dur për sa i përket përbërjes
formulës përbërjes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe çështjes mos ndërhyrjes politike në kolegjin zgjedhor. Pra këto janë dy çështje delikate, pjesët e tjera janë të karakterit rutinë, për të cilat unë mendoj se mund bjerë. Themi edhe një herë këtë sistemi. Dhe çështja është debati për sistemin. A do ndryshoj sistemi ose a duhet ndryshoj? Unë në vlerësimin tim, duke lexuar pak a shumë qëndrimet e dy partive kryesore, arrin konkluzionin dhe po të shikoj konfiguracionin politik që po tenton të fragmentohet, arrin konkluzionin që do jetë e vështirë për të mos thënë e pamundur ndryshimi i sistemit zgjedhor. A garanton ky sistem stabilitet në qeverisjen e vendit, sepse kam parasysh zoti Islami që të gjitha rastet ndarë midis majorancës dhe opozitës do jetë me 2-3 vota. Pra një majorancë mund të ndërtohet me 71, 72, 73, maksimumi 74 deputetë. Kjo është e vërtet, pra në qoftë se do ketë një sistem elektoral proporcional, pra në qoftë se do mbetim në familjen e sistemit proporcional, rezultati do jetë pikërisht i tillë, pra diferenca, sepse diferenca midis të majtës dhe djathtës dhe varet se ku do fusim LSI-n, nëse heqim 5% LSI-s, është pak a shumë në raportin 2-3%. Dhe LSI-a bën diferencën del 3% nga njëra anë ose 6% nga ana tjetër më shumë. Pra, nuk mund të ketë më shumë se sa 75-65. Shumë e vështirë në një sistem proporcional, aq më tepër që elektorati shqiptar, a mund të vendoset primi? Do vjedhet ajo. Pra, elektorati shqiptar e ka shumë të vështirë, domethënë, të lëvizin në mënyrë të madhe në një sistem proporcional për të arritur në rezultat 80-60. Po, besoj se rezultati në proporcional do ngelet në këto shifra. Atëherë, cilat janë propozimet? Propozimi i parë i partive politike të vogla është që ky të bëhet akoma më proporcional. Pra të kthehet proporcional kombëtar, që nuk e ndryshon rezultatin midis bllokeve, por fut më shumë lojtar në lojë me një ose me dy deputet. Pra e fragmenton më shumë parlamentin, pra në vend se të kemi sot 3-2 parti e gjysë dhe 2-3 parti me nga një deputet, mund të kemi 10 ose 12 parti me nga 1 deri në 2 deputet. Pra kjo e fragmenton dhe bën qeverisjen më të vështirë sepse do kemi koalicione prapë. Kemi koalicione me 75-65, por 75-a do të përbërë nga 7 aleat. Po. Varianti i dytë është që është në drejtim në të kundërt të kësaj, të vendoset primi. Primi e bën akoma më si thua më majoritar, le ta themi në sonja, pra e bën më bipolar pra, sistemin. Koalicioni që del fitus merr dhe një numër prej 5 deri në 10 deputetësh. Tani çështja që shtruar dhe në radhës tjetër është që do bëhet kjo kush është koalicioni fitus apo partia fituse. Pra koalicioni fitus sepse normalisht në logjik i bie që duhet të jetë koalicioni fitus. Dhe ky ka qenë debati midis palës socialiste dhe palës demokrate, ndërkohë që zoti Rama kërkonte që të jetë partia fituese, sepse Partia Socialiste është partia e parë për të marrë primin. Ana tjetër kërkonte koalicione dhe nuk u rata. Ne e shihni primin si gjë të vështirë. Mendoj se primi është i vështirë dhe kundër primit do të jetë sepse primi e kthen në sistemin në bipartiak. Bipartiak, po. Pra, primi do jetë kundër dhe LSI-a kanë përshtypjen sepse praktikisht ajo nxjerr jashtë lojë LSI-n. Ose po thuj se jashtë lojë LSI-n, pra në qofë se do të kishte një primë me 10 deputet dhe të themi në situatën aktuale 7-10 që kishte PD-ja në këto zgjedhje, do kishte do shkoj 8-10. 4-5 mandatet e zotit Meta janë të pavleshme dhe praktikisht bie rroli i kingmaker. Kurse me mungesën e primit zoti Meta mbetet gjithmonë kingmaker i politikës shqiptare. Pra, në këtë konfiguracion zoti Meta në këtë sistem LSI-a mbetet një kingmaker nëse do të ruajë të njëjtin sasi vota, se nëse i bien votat nuk mund ta luajë këtë rol. Pra, pozicioni i zotit Meta me këtë sistem është pozicioni i kingmaker. Nëse do shkonte në një sistem me prim, po, sistemi do bëj bipartiak, dhe qose do shkojë në një sistem proporcional kombëtar, atëherë do të kishim 12-15 parti dhe zoti Meta do ishte një faktor i rëndësishëm, po jo një kingmaker në sistemin kryesor. Atëherë zoti Islami mbetet, ju falenderoj, jemi prej rreth 1 orë 10 minuta në transmetim për këtë intervistë, shpresoj me intensifikimin e debatit për sistemin zgjedhor do keni sërish mundësinë të vini për ta shpjeguar ose për të diskutuar për të. Normalisht do mundohem të jem shumë në distancë të kësaj situate, sepse... Shë mos merë një prapë përgjësin. Jo, nuk është që është përgjësis, po dua t'i lejtë a zhvillojnë këtë loj ushtrimi vetë zoti Rama bashkë me ekipin e ti. Përshtypja ime dhe parashikimi ime është që nuk do arrijet gjë për sistemin zgjedhor, ka një betej
ndërmjet të dy palëve për t'ia ngjecur përgjegjësinë dhe për t'i thënë aleatëve përkatës që nuk jam unë, por është pala kundërshtare ajo që është e pengon. Që e pengon. Dhe do shkojnë po me të njëjtin. Dhe do shkojnë pak a shumë me të njëjtin sistem, në qoftë se nuk ka një presion ndërkombëtar për ta zbutur dhe për ta bërë pak më fleksibël. Ka nevojë mendoj unë për të bërë pak më fleksibël sistemi zgjedhor, për të krijuar unë mendoj që edhe kështu siç është e krijon mundësinë për 4-5 parti, por nëse do bëj pak më fleksibël, do krijonte mundësi më të konsiderueshme, më të mira për ta bërë me 4 deri në 5 parti politike konfiguracionin e parlamentit. Faleminderit zot Islami. Faleminderit ju. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me deputetin e Partisë Socialiste zotin Kastriot Islami, një prej deputetëve më të vjetër të parlamentit shqiptar që prej vitit 1991. Do rishihemi sërish nesër dhe pasnesër, është opinion nostalgji mbas Champions League-s. Do rishihemi sërish ditë me Inter në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim.